Shteti është një nga zonat më të skajshme, malore dhe një ndër perlet e turizmit shqiptar. Kjo bukurie e radh josh turistët e shumë në çdo stin të vitit. Mbetet i izoluar gjatë dimrit, madje edhe në pranverë rruga është e bllokuar pasi në lartësitë e qafë Thorës, trashësia e dëborës arrin në disa metra. Puna për zhbllokimin e rrugës ka ditë që vijon, por ende rreth 15 km janë të papërshkueshme nga automjetet. Shkrimtarja dhe antropologja britanike Edith Durham, që ka vizituar këtë zonë në fillim të shekullit 20, e mahnitur nga ajo që përjetoi në zemër të Alpeve, u shpreh: "Unë mendoj se asnjë vend ku jetojnë qenjet njerëzore nuk më ka dhënë një përshtypje të tillë të një izolimi madhështor nga e gjithë bota." Studiuesja e famshme referohet izolimit nga malet e larta dhe natyrës egzotike, por izolimi nga dëbora është një pengesë për të shijuar bukuritë e papërsëritshme të thethit.